Në xhaketën tuaj shikoj një flamur shqiptar dhe një flamur të Izraelit. Çfarë kërkoni nga qeveria shqiptare lidhur me këtë çështje? Well, I think the Albanian government is very friendly with Israel. Mendoj se qeveria shqiptare ka qenë shumë miqësore me Izraelin. Ajo që di nga e shkuara juaj është që i keni ndihmuar hebrejt të mbijetojnë Holokaustit. I believe and I know that your government has been saying many things about what happened on the 7th of October. E di që qeveria juaj ka dhënë shumë deklarata në lidhje me 7 tetorin dhe ka dënuar të gjithë ngjarjen për atë që ka bërë Hamasi. E di që po përpiqen të ndihmojnë Izraelin me këtë. Israel with this and I believe that this is another opportunity to help us again. Kjo është një mundësi tjetër për të na ndihmuar sërish që të kthehen në shtëpi imbir dhe pengjet e tjera të gjallë, si dhe ata që janë vrarë, të sillin trupat në shtëpi që t'i varrosin. Çfarë duhet të bëjë më shumë qeveria izraelite për të sjell djalin tuaj, pra për të çuar në lirimin e pengjeve? Well, Israeli government is Qeveria e Izraelit po përpiqet shumë për këtë. Por përpjekje duhet të vinë nga të dyja palët. Izraeli po përpiqet t'i kthej, por është edhe Hamasi. Duhet një lloj marrëveshje, traktati. Duhet të nënshkruhet një lloj marrëveshje për të kthyer pengjet në shtëpitë e ne. Mendoj se qeveria e Izraelit ka nevojë që bota të jetë me ne, sepse terrorizmi nuk është një problem vetëm i Izraelit, por i të gjithë botës, dhe duhet të gjejmë një zgjidhje. Nëse bota do të jetë me ne, do të ndihmojmë të japim fund kësaj e do të jemi mirë. Do të kthejmë pengjet në shtëpi. Si qytetare, si nën, si njëri që jetonin në Izrael, si e keni parë ju zhvillimin e këtij konflikti? Pra, a mendoni se qeveria e Izraelit ka marrë vendimet e duhura? I'm not a political person and I'm just a mother that wants her son back. Si jam politikane, thjesht një nën që do t'i kthehet djali. Nuk di si t'i përgjigjem kësaj. E di që po bëj sa mundem, por këtu jam thjesht si nën. S'kam asnjë lajm prej tij për 11 muaj. You know, I think